Bonjour à tous, ik fyr në mësimin e radhës në gjuhën frënge leson 30, pra mësimi 30, do të shpjegojmë sot l'imp parfait apo e pakryera. Mënyra se si formohet kjo kohë pra është shumë e thjeshtë, në këtë rast e shihni edhe prapashtesat që murrin në çdo folje. Pra kjo kohë formohet duke shtuar tek foljet të tri grupeve. Kjo nënkupton kupton foljet që kemi mësuar foljet me ire, u, re. Pra të gjitha foljet, i përfshin të gjitha foljet të tri grupeve. Ja shihni këtu janë edhe prapashtesat që murrin foljet. E shihni fola être, j'étais. Tu étais, il était, nous étions, vous étiez, il, elles étaient. Pra nënkupton unë isha, ti ishe, ai ishte. Për shembull en 1980, 90, pra në 1990, il était un bébé ose elle était un bébé. Ai apo ajo ishte një bebe. Këtë rast përdoret pra e shihni në çfarë forme edhe përdoret j'étais dhe si lexohet j'étais, pra folja avoir është j'avais. J'avais nënkupton unë kisha. J'avais, tu avais, il avait, nous avions, vous aviez, il, elles avaient. Por në këtë rast edhe këtu bëhet lidhja, lexohet si zave. Për shembull, duhet të kuptoni një shembull të thjesht. Ja të shpjegoj më mirë, për shembull, ja të morrim disa folje që kemi sfiguar, për shembull foljen aller, foljen faire, foljen partir, foljen jouer, comprendre. Mund të morrim edhe folje vetvetore, të cilat kemi sfiguar, për shembull, çfarë kemi sfiguar tjetër, foljen ventre, foljen për shembull, foljen avoir dhe être e morëm, dhe mund të morrim për shembull ndonjë folje tjetër, për shembull foljen parler, cilën e kemi sfiguar edhe këtë folje. Ja për shembull që ta kuptoni më thjesht se çfarë është koha e pakryer, duhet të dini që kjo është folja dhe kjo është mbaresa, këtu është mbaresa. Ja shihni ire. Kemi thënë që folja le është folja grupit të tretë edhe pse përfundon me ire. Tham që prapashtesat për l'imparfait janë këto. Pra këtu janë edhe prapashtesat të cilat duhet i shtuan foljes. Ja shihni për shembull në këtë rast j'allais. J'allais pra shtohet. Shihni shtohet kjo prapashtesa dhe heket kjo mbaresa këtu. Bën të gjitha foljet. Për shembull nëse e bëjmë foljen faire, atëherë bëhet je faisais. Për shembull je faisais është unë bëja. Ose e bëjmë për shembull je jouais. Çdo lloj folje, për shembull bëhet në këtë mënyrë. Pra ka rregulla, je comprendrais, për shembull je m'appelais, je vendrais, je parlais, je vendais, në këtë rast je parlais. Ja, të gjitha për shembull foljet bëhen në këtë mënyrë. Për shembull nëse e bëjmë me tu, atëherë bëhet tu allais, il allait, nous allions. Pra gjithmonë në sajt të mbaresave ja shihni. Nous allions, vous alliez, il, elles allaient. Pra kështu mund të bëni shembuj edhe vetë dhe mund të zgjedhoni të gjitha foljet që i dini, mund të zgjedhoni në l'imparfait. Ja kemi edhe një tekst të vogël, për shembull Bernadette avait 40 ans quand elle est morte. Avait pra folja avoir, kemi thënë përdoret për vite, folja kam. Këtë rast përkthehet Bernadette ishte 40 vjeç kur kishte vdekur, quand elle est morte. Pra për le passé composé nuk kemi sqaruar akoma, kjo është koha e kryer, por mundoni të fokusoni vetëm në foljet që janë me ngjyrë të kuqe, për shembull avait, elle jouait souvent au casino, alors elle est devenue rapidement très pauvre. Jouer folja luaj, pra shihni se si bën, ajo luante, shpesh casino. Pra la famille a pris la mort de Bernadette parce que tous les journaux parlaient de ça. Tous les journaux, pra mund të përkthejmë të gjitha gazetat flisnin për të. Në këtë rast journaux mund të zëvendësohet me një paramër il, për shembull les journaux, parlaient, e shihni parlaient flisnin. Ses parents ignoraient qu'elle était mariée. Për shembull ignoraient e mohanin që ajo që e martuar apo që ishte e martuar. Në këtë rast e kemi folën être, e shihni. La victime adorait la peinture italienne et elle lisait beaucoup de romans. Për shembull lisait është folja lexoj, në këtë rast lexonte, lisait, pra është folja grupit të parë. Je lis, tu lis, il lit, nous lisons, vous lisez, il, elle lit. Pra këtë rast e kemi ajo lexonte shumë romane, beaucoup de romans, pra përkthehet si shumë romane. La victime adorait la peinture italienne, pra
ndjera viktima preferante pra pikturën italiane. Kaq për këtë mësim, shpresoj që ta keni më të qartë l'imparfait, pra se çfarë është l'imparfait në frëngjisht dhe si përdoret për shembull si përdoret pra kjo ku në gjuhën frënge. Kaq për këtë mësim, ndërsa dëgjohemi në mësimet e radhës.